Padyshim që nuk kam asnjë kundërshtim nga Greqia për të kandiduar në Himar, që do të thotë kam mbështetjen. Nuk është se nuk kam miq, kam jo pak miq në politikën greke dhe në nivelet e larta të qeverisë greke. Kam kontaktuar dhe me ta, kam diskutuar dhe me ta. Dhe çfarë ju kanë thënë? Mund t'ju them që po, mënyra ose situata që ekziston prej më së një viti në Himar kërkon një zgjidhje. Të gjithë janë të interesuar për të patur zgjidhje në Himar dhe jo probleme, absolutisht të gjithë. Dhe normalisht, ashtu sikurse pala shqiptare dhe pala greke është shumë e interesuar që të rikthehet normaliteti në Himar, pavarësisht atyre që ndodhen në zgjedhjet e kaluara, qytetarët e Himarës të rikthehen në normalitet, të jetojnë në paqe, në qetësi, të bashkëjetojnë me të gjitha komunitetet tjera realitet i cili ekziston në bashkinë e Himarës, se nuk është vetëm qyteti i Himarës dhe fshatrat e tjera këtu, dhe normalisht në këto kushte kërkohet një pjekuri e lartë politike për ta rikthyer, sikurse ju thash, situatën, për ta rikthyer në një gjendje që ka qenë vite më përpara. Besoj shumë që për një periudhë kohore shumë të shkurtër, mbasi disa nga këto probleme do zgjidhen, Himara nuk do të jetë më objekt i diskutimeve në studiot televizive. Marës dhe i Mariotëve shpesher u kanë rënë në qafë, qofshin këta politikan që kanë shfrytzuar i Marën ose deshën të shfrytzonin i Marën si ushqim për të mbajtur gjallë frymën e tyre në politikë. Do të marrë fund kjo çështje. E kanë keq përdorur dhe analistë dhe gazetarë të ndryshëm. Nuk do ekzistojë më problemi dhe nuk do të jetë më Himara dhe problemet e Himarës ushqim për askënd. Këtu do të mbizotërojë qetësia, bashkëtesa dhe bashkëpunimi. Unë kështu jam mësuar të punoj dhe këtë do të bëj edhe në Himar, sikurse e kam bërë edhe në zonën time elektorale ku kam qenë në Drokull dhe në Gjirokastër. Okej, zoti Tavo, a ka ndërhyrje nga qeveria greke apo nga zyrtar grek në Himar, si e keni parë ju situatën aty? E bëj këtë pyetje duke i referuar. Ska. Okej. Zero. Absolutisht jo. Nuk ka asnjë ndërhyrje, është çdo gjë normalitet. Tu kandidojnë dy kandidat i dy forcave të ndryshme politike, një i opozitës, një i pozitës, kanë barazlargim, do me thënë, në qëndrimet e tyre gjithë politikanët grek, zero ndërhyrje në Himar, as nga Greqia, si që thoni ju, as nga Amerika, si që mund të pretendojnë do kush. Zero ndërhyrje në Himar, deri më sot kjo po flasim. Zoti Tavo, ju... Lej në fund të shkojmë kështu, të bëjmë një fushat të qetë, të kulturuar dhe të mbyllen dhe ky proces zgjedhor dhe Himara mos të jetë më lajmë në faqet e para të gazetave vendase dhe të huaja, pasi sikurse e thash, Himariotët janë një popull me të drejtë krenar, kanë të drejtë të krenohen për historinë e tyre shumë shekullore, për paraardhësit e tyre dhe nuk mund t'i fyë askush për të shkuarën e tyre, për historinë e tyre të shkuar dhe as për të ardhmen e tyre të cilën ata duan ta krijojnë dhe ta jetojnë në Himarën e tyre në paqe, harmoni dhe bashkëpunim me të gjithë faktorët që janë pjesë e bashkisë së Himarës.